Deputet Kuvend Kosovës, në debat të më hershme, ne aktivistë dhe vetëvendosjes që jemi deputet këtu, kemi shpjeguar dhe arsytuar rolin e trepqes në kaluarën, vlerën aktualet saj dhe rëndësinë jo vetëm socioekonomike, por edhe politike për të ardhmen. Trepqa e ndarë dhe Mitrovica e ndarë nuk janë dy çështje as të ndara e as të ndashme. Mirë po, të projekt ligje për plotësimin dhe ndryshimin e ligjit për ndërmarrjet publike, së pari e kanë fshirë dispozitën si pas të cilës AKP-s i njëhet e drejta, që për cilën do ndërmarrje publike, e cila gjende në listën e ndërmarrje publike, si pas këti ligji mund të kërkoj që pjesa e cila do të takon të AKP-s si administruse pronës shoqërore të aneksohet nga lista e ndërmarrje publike. Po ashtu dispozita e nenit 3.4 vind të pengesa juridike që cila do pronë të jetë transferuar në statusën e ndërmarrjes publike. Me këtë dispozit i pamundsohi qeverisë që në çfarë do forme të përvetësonte dhe ndërhynte në statusin e pronës shoqërore dhe atë përshtatshmërisht të përkthente në pronë publike e cila në çfarë do kohë do të mund të nënshtrojë procedurës e privatizimit të aksioneve. Pra, kjo ishte dispozit e cila ishte pengesë ligjore për çfarë do transformimit të trepqes, duke pasur parasysh se ajo ka status të veçantë ndërmarrjes shoqërore nën administrimin e agjencionit kosovar të privatizimit. Dispozita tjera të cilat do të futen në nenin 11 me numrin rendor të paragrafit 34 përkufizojnë se me propozim të qeverisë, propozimi i cili nuk është saksuar se në çfarë procedure do të merret, siç është rasti i vendimit për shitjet e aksioneve, kuvendi mundet që me një vendim i cili merret me shumicë të thjesht të heqë nga kompetenca e administrimit cilën do ndërmarrje shoqërore të administruar nga AKP-ja apo cilën do njësi të ndërmarrjes së saktuar. Pra qeveria do të vlerësoj, zakonisht si pas tregut dhe kjo s'ka të bëj me propozimin të cilin e procedon para kuvendit, ta marrë rrezikun për gjithë ndërmarrjen, por mjafton që këtë ta bëj madje edhe për një njësi të vetme. Në rastin e Trepqës kjo mund të ndodhë kështu. Minjerat, flotacionin, fabrikën e pajimeve dhe atë të akumulatorve të regjistroj se cilën si shoqëri aksionore ndërmarrje publike të veçantë dhe të njëjtat të regjistroj si shoqëri aksionore. Kjo nën kupton se lërë që po përgatitet privatizimi njësive të caktuara të Trepqës, por edhe coptimi i saj po bëhet gati me qëllim të uljes së vlerës për të përgatitur shitje aksioneve. Edhe nëse në parim nuk do të ishte qëllimi i shitjes së aksioneve të këtyre ndërmarrjeve, duke qenë se do të regjistrohen si shoqëri aksionare, ato e fitojnë subjektivitetin e plot juridik. Si entitete juridike, ato pastaj nuk do të detyroheshin që të kenë raporte kontraktuale me njësitë të tjera, por si ndërmarrje të veçanta mund të kontraktonin punën e tyre me cilën do ndërmarrje tjetër. Për shembull, fabrika akumulatorve nuk do të ishte detyruar që për prodhimin e produkteve të saj të furnizohet me repromaterial nga minirat e Trepqës, edhe kjo njëjtë si ndërmarrje publike, por këtë furnizim mund ta bëjë me cilën do ndërmarrje tjetër e cila do ta furnizonte me lëndën e parë. Kështu mund të shtyhen shumë njësi në falimentimin e tyre dhe në procedurën e falimentimit do t'ju ulej shumë vlera krahasuar me vlerën në treg. Sa jam në DNI, kombinati Trepqa ishte entitet unik legal. Prandaj në qarkullimin juridik, kombinati ishte i centralizuar dhe nuk mund të veprëndin njësit prodhuse në mënyrë të pavarur për njëra tjetërës. Duke qenë kështu, kombinati e ruan të zingjirin prodhues, duke nëzitur, më falni duke nisur nga nëzirja e dzehes, përpunimi i saj në lënd të parë, si dhe përpunimi dhe prodhimi i produkteve finale që nëzirëshin në treg. I gjithë kjo proces është bërë nën autoritetin e kombinatit Trepqa dhe jo në mënyrë të pavarur nga sesila njësi. Për shembull, Trepqa Komers ishte njësia e cila mbante kontabilitetin e gjithë kombinatit. Ky ligj ka për qëllim dhënien e së drejtës që qeveria me propozimin e saj dhe vendimin e kuvendit ta ndryshoj statusin e ndërmarrjes shoqërore në atë publike, prandaj edhe punëtorve të këtyre ndërmarrjeve do t'ju mohohet e drejta në 20% të aksioneve. Ne jemi të bindur që kemi nevojë për një ligj të ri për Trepqën, i cili e bën Trepqën ndërmarrje publike të interesit të veçantë strategjik kombëtar. Një ndërmarrje e cila do të lidhej drejt për së drejti me kuvendin e nuk do të vihej në duart e qeverisë, e nuk kemi nevojë për një kso ligji i cili nuk e përmend Trepqën, fakt tër kohën e mendon e paramendon Trepqën dhe synimi të cilit është që Trepqën
ta bëj shpejt e shpejt ndërmorje publike pasi që e copton atë dhe më pastaj ta privatizoj ashtu si shka bërë në këto 14 vitet e pas luftës. Faleminderit.